njoftoj teknikën të lutem zoti Boçi, po njoftoj tek për procedurë. Organizonte protestën e saj më paqësore të organizuar ndonjëherë sipas një skenari pervers dhe më të pisët që ka ndodhur ndonjëherë në politikën shqiptare është goditur kryetari i opozitës. Dhe jo vetëm kryetari i opozitës, në qovë se i referohem gjuhës medjave tuaja, një deputet i parlamentit Shqipërisë. Dhe ky parlament sot bën si kur s'ka ndodhur asgjë, ky parlament hesht, ndërkohë që kjo dhunë është instaluar në këtë parlament që nga viti 2013, kur është goditur fillimisht zoti Strazimiri dhe pastaj ka vijuar me mbushjen e këtij parlamenti me kriminal, me kandidimin e kriminalëve në pushtet lokal dhe kemi arritur deri në atë pikë sa goditet kreu i opozitës. Në këtë parlament nuk mund vijohet as me fjalë bukra, as me fjalë normale, sepse sot ky parlament duhet të jetë në këmbë për të mbrojtur dinjitetin e vet, dinjitetin e politikës, sepse digniteti këti parlamenti, digniteti opozitës, është digniteti i qytetarve. A dit nuk u godit Sali Berisha, harojeni, nuk godit e Sali Berisha. Është goditur opozita, janë goditur qytetarë dhe ka një të akuzuar vetëm në opinionin publik dhe politik. Dhe organizusi i këti skenari është ai që mungon vazhdimisht në të salë, është kryeministri. A i s'duhet tiki nga kjo salë, a i duhet vitë paraqitet këtu t'jap llogari për këtë krim të shëmtuar, për organizimin e këti krimi të shëmtuar, të mbaj që ndrimin e ti dhe madje jo vetëm kaq, dvi këtu dhe deklaroj dorheqen e ti. Boll më, shqiptarve i ka ardhur deri aty ku s'mban më. Jo thjesht nga ana ekonomike, jo thjesht nga ana politike, por nga sulmet e vazhdushme që ky kryeministër në format ndryshme i bën qytetarëve shqiptar duke arritur në kulmin e organizimit të një sulmi ndaj kreut të opozitës. Ka realizuar atë skenar, cilin e ka mirëmenduar, cilin e ka artikuluar vazhdimisht këtu në këtë sallë, duke kërcënuar drejt për drejt Sali Berishën, duke kërcënuar drejt për drejt Edi Palokën, duke kërcënuar drejt për drejt po deshe Gazbardhin, antarët e tjerë parlamentit, këdo deputet të opozitës, vetëm CSI të eliminoj dhe të mbylli gojen opozitës. Jo vetëm opozita që është në këmbë, po i gjithë parlamenti duhet jenë në këmbë. Dhe gjithë ne duhet mbrojmë të lloj digniteti. Bëllë me eshtje nuk duhet vazhdoj në këtë normalitet, përgatisni qëndrimin se jeni kryetarja kuvendit dhe ne ta votojmë këtu. Për ndryshe nuk ka normalitet asë në këtë parlament, asë në politikën shqiptare. Faleminderit.